Sot e kom kënaqësinë t'ju prezantoj me një fotograf profesionist i cili vjen nga Gjakova, i lindur dhe i rritur në këtë qytet, i cili pasionin e fëmirisë për fotografinë e ka shndru jo vetëm në profesion, por edhe në identitetin artistik. Rrugtimi i tij ka marrë një vlerësim shumë të rëndësishëm në vitin 2015 kur u shpall fotografi vitit, një moment që patjetër i ka jep motive dhe i ka dhënë hov karrierës së tij profesionale. 10 vite më vonë, Erion Halilaj shënoi një tjetër sukses madhor në arenën ndërkombëtare ku fitoi titullin Gold Winner of New York Photography Awards në kategorinë Fashion Photography Editorial me një projekt të cilin e ka realizuar në zemër të New Yorkut, në parkun e famshëm Central Park. Dhe ne kemi në linjë të drejtë për drejtë Erionin. Përshëndetje Erion. Përshëndetje Danika. Si je me shëndet? Mirë, faleminderit Zotit, faleminderit për këto fjalë, faleminderit shumë. E kënaqësi më kon në Radio Togajin. Faleminderit shumë. Tregom çush po ndihesh. Po nisim mas pari të kjo çmimi i fundit që ke marrë. Nuk është çmimi i vogël me marr Gold Winner në New York Photography Awards. Qysh, domethënë ti e ke realizuar fotografinë në New York në Central Park dhe ke garu në këtë kategori apo jo? Ke marrë pjesë në këtë garë? Na kemi bën një photoshooting në Central Park. E mira kësaj puna ka qenë se edhe modelja edhe dizajnera kanë qenë shqiptare, dy jotë edhe në shqiptar. Edhe kemi bën një super projekt, disa super fotografi bashkë me dizajnerin Arta Kallaba. Edhe u kon një photoshooting, nuk kam aplikuar vetëm me këtë fotografi, por me komplet shootingun, ndikon 6-7 fotografi kanë qenë. Po kjo fotografia është ajo që Jurish i ka rënë sy më shumë. Edhe i fitoi 2 çmime, çmimin për Fashion Editorial, domethënë fotografi e fitoi Gold Winner, edhe vetëm për Fashion fotografi e fitoi Silver Winner. Edhe kam apliku rastisht e kam pa New York Awards në hap aplikimet, kam apliku, s'kam besuar që kam marrë çmim, se është juria prej krejt botës, edhe fotograf prej krejt botës kanë marrë pjesë atë. Edhe u kon një surprizë edhe për më befasi shumë e mirë, se edhe një motiv ma shumë për më punu ma shumë me japë ma shumë që më bëjt isha. Për ata të cilët nuk për në ndjekin edhe në YouTube për vetëm në radio, i kemi edhe fotografin të cilën po e shojmë në kohë reale që ka fitu. Kisha dashur më kthy vite më parë. Qysh ka lind pasioni, dëshira jote për më marrë me fotografin? Dëshira qysh i vogël, qysh shumë i vogël, kam vëllë qef më marrë në fotografi gjithmonë, me artin përgjithësi, po fotografia më ka flenë zemër gjithmonë. Edhe pas dikun klasës 8 fillova me thonë vetit profesionist. Jo me thonë vetit profesionist, po në ato më do vetja që po di me bo fotografi ma mirë, po gjithmonë njëri më shtanë shumë ma shumë. Kështu që dhe në vitin 2014 pas e hapëm një agjensi që punoni me fashion në Gjakovë, edhe fillu me bo video dhe fotot ndryshme, dhe ato fotografi mora pjesë me një kompeticion në Kosovë, edhe u zgjedha fotografi vitit. Kanë qenë fotografi pak më tradicionale me veshje kombëtare diçka, edhe u zgjedha fotografi vitit. Edhe aty ma jepi një shtym, një lloj fame, intervistat ato nëpër televizion, edhe nuk u ndalim më, edhe punum edhe me fashion, punum edhe me fotografi shumë. New York ka marrë që 2 vjetë, edhe për që e marrë New York gjithmonë më ka fletë në zemër arti i fotografisë. Sa mirë. Unë po besoj që për ty ka qenë edhe rëndësishme që projekti me pas edhe pjesëmarrje shqiptare, njëjtë sikurse modelën, fotografi, dizajni, domethënë gjithçka është bën nga një ekip shqiptare. Qysh është me punu si fotograf mode në një qytet si New Yorku, në një shtet si New Yorku? Edhe kam cek, edhe ku kam marrë pjesë në kompeticion, kam cek se jemi, unë e shqiptar, dizajnere shqiptare edhe modelja është shqiptare. New Yorku, na përdorim një fjalë shpesh në Gjakovë, New Yorku fure madhe,
edhe sa i përket kësaj pune, unë si më thon drejtën ka fotografa ashtu që janë shumë moti këto janë mundu, po diqysh pak edhe fati na prej neve gjakovarë, ma vëtin se. Po ndokat që po. Artista, më. Artista. Tregom qysh e kishe përshkru stilin tënd fotografik? Çka kërkon ti me tregu përmes fotografive tua? Gjithmonë ato gjithmonë e kom pas qef me kallëzu, mos më shkuna në ekstremin e editimeve, ekstremin me bo gjona që nuk janë gjithmonë naturalitetin, edhe këto fotografi që i kemi bo ka qenë shumë interesant, se modelja ka dosh më konë shumë naturali, nuk ka pas kur gjonë ftyrë përveç shumë pak, diçka visa për highlight, edhe veshjet kanë qenë veshje që janë bo me dorë, së për gjyshët tona që i kanë punu veshjet për pare, dhe më thënë. Okay. Veshjet që janë bo me dorë, që janë punu me dorë kanë qenë. Edhe u konë, po thëmë, ka qenë thjeshtësia ma madhe që, dhe më thënë, nuk kemi mundu shumë për me arrit këto, edhe të na herët besoj që kjo edhe është e mira e kësaj, që gjithmonë shfaqet ajo që është natyralja, është ma e mira gjithmonë. A ka ndonjë projekt të ri në horizont që mundesh me ndoa me ne që është duke ardhur prej teje, që do të kemi mundësi me pa një fotosesion më të zgjeruar ku ndoshta kime dashur me lidh Gjakovën me Shqipën, Amerikën apo diçka e ngjashme? Çka mundemi me prit në vazhdim prej teje? Kemi faktikisht jem të punu me një fotosesion edhe faktikisht edhe me videografi dhe me fotografi po bashkë me këtë dizajnerë me artën, jemi të punu me një tjetër fotosesion edhe jemi të bo diçka shumë të mirë, e këto që theti sa i përket për me bo disa lidhje, e kam një ide për që ka marrë me bo, edhe do është zoti që do të më realizohet. Uroj që po. Jam të prit jam të pritet me dizajnerë tu, jo vetëm shqiptar që dojmë bëj diçka, po që të lidhet me Kosovën dhe Shqipërinë. Erion, ti momentalisht je në New York, apo? Po. Do më thonë, orat e ti tash 7:53 mëngjesit. Po. Unë të kërkoj t'ju shumë falje që garant s'dia të kena lënë me flajt ose të kena qu shumë herët sot. Por është nder që të kemi në intervistë dhe është nder që ke pranu mu bo pjesë e kësaj edhe unë uroj që shumë shpejt do të kemi mundësi sërish me folk ku do të zgjedhësh ndoshta në New York edhe fotografi më i mirë i vitit, jo gold winner edhe pse ky është një super shmem që te e ke marrë. Krenuar me ty, faleminderit shumë. Kemi apliku prap në Muse Competition, do më thonë me këto fotografi automatikisht pas këtij çmimi automatikisht shkojnë te Muse Competition, edhe është ajo që e përmend edhe ti, aty ka mundësi me zgjedh fotografi i vitit në New York, është një pikë kompeticioneve më të mëdha të fotografisë që bëhet. Atëherë na lajmëroj dhe na urojmë ty shumë sukses. Faleminderit shumë që gjete kohë mu lidh me dëgjuesit edhe gjithë ata që po na ndjekin edhe në kanalin YouTube. Të priftim vara, urime për çmimin dhe uroj që do të kemi ty shumë shpejt edhe në studio. Faleminderit. Faleminderit. Gjithë mira, gëzuar festat. Faleminderit shumë. Ishte ky Erion Halilaj, i cili një fotograf nga Gjakova, i cili ka fitu Gold Winner në New York Photography Awards.